Qeveria e Kosovës e ka publikuar për mbledhjen e dokumenteve me rreth 500 faqe në të cilat është bazuar Komisioni Shtetror për Shënimin e Vijës Kufitare me Malin e Zi. Ekzekutivi ka publikuar për mbledhjen e dokumentacionit bazik në përcaktimin e territorit të Republikës së Kosovës, për mbledhjen e shkurtër të dokumentacionit teknik të trajtuar nga Komisioni për Shënimin e Vijës Kufitare ndërmjet Kosovës dhe Malit të Zi dhe dokumentacionin e trajtuar për përcaktimin e kufirit ndërmjet Kosovës dhe Malit të Zi. Qeveria e Kosovës në zbatim të detyrimeve kushtetuese për përcaktimin dhe shënimin e kufirit shtetëror në vitin 2012 pati ndërmarrë nismën për përcaktimin e kufirit në mes të Kosovës dhe Malit të Zi. Po atë vetë ishte themeluar Komisioni Shtetëror për Shënimin dhe Mirëmbajtjen e Kufirit Shtetëror, në përbërje të të cilit ishin ekspertë nga fusha të ndryshme në krye me Murat Mehën, profesori gjeodezis. Puna konkrete e këtij komisioni sipas qeverisë është orientuar prej dokumenteve në vijim. Propozimi gjithpërfshirës i Marti Atisarit për përcaktimin e statusit të Kosovës, marrëveshjes së Kumanovës të datës 10 qershor 1999, konkluzave të komisionit Badinter për Republikën Socialiste Federative të Jugosllavisë dhe Kushtetutës së Republikës Socialiste Federative të Jugosllavisë të vitit 1974, që ishte në fuqi deri më 31 dhjetor 1988. Territori i Kosovës do të definohet nga Via Kufitare e Krajinës Socialiste Autonome të Kosovës brenda Republikës Socialiste Federative të Jugosllavisë, ashtu siç kanë qenë këto via kufitare më 31 dhjetor 1988. Përveç ndryshimit të vijës kufitare nga marrëveshja demarkacioni në mes të Republikës Federative të Jugosllavisë dhe ish Republikës Jugosllave të Maqedonisë më 23 shkurt 2001, thuhet në dokumentin e parë të publikuar. Sipas dokumenteve, komisioni ka trajtuar 25 harta topografike, ka marrë për bazë 12 dokumente materiale të Drejtorisë së Ekonomisë së Pyjeve të Komunës së Pejës dhe të dhëna katastrale nga zona të ndryshme. Në këto dokumentacione përfshihen edhe materialet e ofruara nga Pala Malazeze, në të cilën paraqiten 10 dokumente dhe harta. Rezultatet e punës së komisionit janë në përputhje me kërkesat e rezolutës së Parlamentit të Kosovës të qershorit 2015 dhe konkluzionet e Asamblesë Komunale të Pejës në mars 2015, thuhet në këto dokumente.